Tek zhvillimet e seancës ditës sot. Me ofertën 225 milion euro. Zonja Ministre, kërkojnë nga ju të di arsyet që ju quan në nxjerrjen e urdrit numër 42. A ka patur një kërkesë nga Ministria e Financave për anullimin e procedurave, apo ajo është iniciuar nga institucioni që ju drejtoni? Pse që nga tetori deri në janar, kjo kontratë është mbajtur në sirtaret e ministrisë dhe nuk është dërguar për miratim në këshillin e ministrave? Si pas deklarimeve në media, keni argumentuar se fondet e parashikuara në buxhet për rrugën Thuman-Kashar tashmë do të përdoreshin për paktin me studentet. Zonja Ministre, kërkoj të informohem nga ju sa ishte fondi parashikuar në vitin 2019 në vijim për rrugën Thuman-Kashar dhe sa është fondi alokuar nga qeveria shqiptare për paktin me studentet në buxhetin e vitit 2019. Zonja Ministre, kërkoj të informohem nga ju pse nuk e zbatuat vendimin e gjykatës së apelit administrativ, i cili ju detyronte të dërgoni kontratën e vitit 2018 në Këshillin e Ministrave, pasi ky ishte i vetmi organ që kishte të agër për të mos miratuar kontratën e firmosur nga Ministri Infrastrukturës. Cili ka qenë rekomandimi i dhënë nga Ministria e Financave për këtë VKM dhe marrëveshje të firmosur mes MIES dhe koncesionarit? Buxheti i vitit 2021 është ndryshuar me akt normativ numër 34 datë 3/12/2021. Ky akt, i cili ka marrë edhe votën tuaj në Këshillin e Ministrave, përcaktonte rritjen e të ardhurave 182 milion euro në buxhet, nga të cilat marrë rreth 80 milion euro. Kërkoj të informohem nga ju, përse nuk u përdoren këto fonde për të financuar projektin Thuman-Kashar, por vendose të detyroje shqiptarët në kundërshtim me ligjin të jepnin koncesionarit 1.3 miliard euro nga xhepat e qytetarëve në 35 vite. Pas negociatave, në datën 9 maj të vitit 2022, keni firmosur kontratën e re për rrugën Thuman-Kashar, që do jepej jo për 13 vite, por për 35 vite. Kishte një studim të ri fizibiliteti dhe rruga do bëhej me pagesë. Zonja Ministre, kërkoj të informohem nga ju pse keni shkelur neni 27 dhe 31 të ligjit për koncesionet. A ka dhënë avokatura e shtetit mendim për këtë kontratë apo për procedurën që po ndiqet nga ju? A është miratuar nga Ministria e Financave dhe ajo e Drejtësisë kjo procedurë dhe mbi të gjitha studimi i ri fizibilitetit? Sipas përcaktimeve në kontratën e re të jashtëligjshme që ju keni firmosur në maj të vitit 2022, siç dhe jeni shprehur publikisht 2 muaj më parë, koncesionari nuk mund të vendosë të traun dhe të bëjë efektive pagesën nëse nuk ka përfunduar e gjithë rruga sipas projektit dhe të jetë marrë në dorëzim nga Ministria e Infrastrukturës. Zonja Ministre, kërkoj të informohem nga ju, a është marrë në dorëzim rruga Thuman-Kashar? Përse u lejua koncesionari të vendosë të traun dhe të merrte pagesën qytetarëve për 24 orë? Përse u hoq më pas? Kush është inxhinieri i përzgjedhur nga autoriteti kontraktor për mbikëqyrjen e punimeve? A ka audituar KLSH-ja procedurën e ndjekur nga ju për këtë koncesion dhe cilat janë gjetjet dhe rekomandimet? Faleminderit. Mbështetje të nenit 90.